Kthehemi në dita jonë, zonja dhe zotrin, doni të bëni plane për fundjavën, gjithçka varet nga kjo që do t'ju thotë Tanja tani. Gjithçka tani. Përshëndetje. Nuk është tabloja aq e errët sa u kam bërë unë juve. A do të thonë do të kemi një fundjavë? Është unë diela më shumë me diell se sa me rreshje. Por që të kemi diell të shtunë dhe të diel, ne duhet të kalojmë për këtë stuhin që pritet të vi sot në mesdit, pasdite, sonde gjatë natës dhe gjatë gjithë ditës së premte. Po mirë. Mendoj që është shumë më e rëndësishme se sa e diela është për të kthyer, besoj Tanja, se edhe cili për ka prioritetet e tij dhe ditën e caktuar. Okej, në fakt është unë dhe diela janë mjaft të rëndësishme, megjithatë dhe dita e premte është e rëndësishme. Rikujtojmë të gjithë shikuesit që dita e sotme sjell vranësira dhe rreshje në të gjithë territorin shqiptar. Fillimisht rreshjet do të jenë në zonat jugore dhe më pas gradualisht vëm pasdite dhe në mbrëmje rreshjet përfshijnë të gjithë territorin shqiptar. Theksojmë rreshje të pakta në veri deri në qendër dhe rrebeçava të shkurtra në zonat jugore sot pasdite. Termometri sot ka qëndruar në vlera mjaft të larta nga 6 në 24 apo 25 gradë Celsius, ndërsa rreshjet do të vijojnë sonte në mbrëmje. Fuqizojnë rreshjet në mesnatë dhe pas mesnatës, rrebeshjeve të shkurtra në të gjithë zonat jugore, pjesërisht dhe në qendër, më të pakta rreshjet dhe rrebeshjet në zonat veriore. Dita e premte vjen me prezencë rreshje kryesisht në pjesën e parë të ditës, në pjesën e dytë të ditës kemi edhe përmirësim të kushteve të motit, sigurisht që do të ketë interval me thiellime gjatë pjesës së dytë të ditës së premte, përmirësohen kushtet e motit pas ditës së premtes, e shtuna dhe e diela me thiellime të shumta, vranësirat e herpasershme do të jenë shumë prezente vranësirat. Her pas her do të ketë dhe prezencë rreshje, por nëse asnjë krye të papërfillshme për të shtunën dhe të dielën. Për sa i përket vlerave termike, edhe sot në qendrojnë vlerat e larta, thamë, por nesër kemi një rënje të vlerave termike në mëngjesin mesditë me rreth me të paktën 2 gradë, nga 4.22 shënon termometri minimal dhe maksimal në rang territori, nga e shtuna dhe në vijim kemi një rënje krejt të lehtë dhe graduale. Megjithatë nuk ndryshojnë temperaturat deri të dielën, pra mbetemi në temperatura me gjithë rënjen prej 2 apo 3 gradësh deri të dielën, termometri qendron në vlera mjaft të larta. Këto vlera janë atipike për fillimin e muajit mars. Nesër ne jemi në mars. Një mars. Hyn pran vera. Po. Me rreshje, rrebeshje, erë të fortë etj etj. Të shpresojmë që shkarkoj këto që s'bëri në shkurt apo. Po, ka qenë një shkurt i paprecedent. Pra shtuna e diela gjithsesi them më tepër do të ketë diell, po temperatura do të jetë këto që po jetojnë. Mjaft të këndshme, ona sepse aktualisht ne jemi temperatura shumë të lartë. Jemi në temperatura thuajse të muajit maj. Po. Kjo që me gjithë një rënje prej 2-3 gradësh, që edhe 3 gradë me shumë rezerva, termometri qëndron mjaft lart. Pra kemi 20-21 në orët e mesditës, është një vlerë mjaft optimale. Dhe në kushtet që kemi vranësira, vetëm në një rreshtje të pakët gjatë së shtunës dhe të dielës, në zona të izoluara, edhe sasi do të jenë krejt të pakta, termometri mjaft lart, intervale të shumta me thiellime, kushte mjaft komode për të shtunë të dielën. Por do duhet të kalojmë gjatë sot pasdite dhe deri mes pasditën e së premtes, po themi, stuhi, rrebesha fat shkurtër në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Shumë mirë, kështu që nesër japim më shumë detaje. Faleminderit Tanja. Faleminderit shumë Tanja.